Tek dosja e hakerimit të sistemit të SPAK-ut, hakeruesi përmend emrin e Ramës si personi që mund të ketë urdhëruar hakerimin. Pjesë nga dosja. Me datën 12 shkurt 2025, ora 21:17, Arnold Rrokaj i dërgon Zambak Gjonit një foto që duket si faqe interneti nga e cila mund të aksesohet sistemet e SPAK-ut. Më pas, ai i dërgon një SMS me përmbajtjen: Ah, mos e hapsha dot. Më tej, Arnold Rrokaj i dërgon sërish një SMS Zambak Gjonit: Se do t'i shkruaj Ramës e hajt t'jua bëjmë robt. Pra, Arnold Rrokaj e kishte numrin e Ramës. Dhe Arnold Rrokaj, sapo të hapte faqen, sapo të hapte faqen, do t'i dërgonte Ramës të dhënat e faqes, hajt t'ju bëjmë këtë dhe atë me gjuhën e lubisë, se këtë gjuhë kishin ata me njëri.